Një javë më pas, pra nga e premtja që shkoj, jam në Gradisht, po pra. Këtu pra në shinave të tren. Kompania që mirë mbanë rrugën, ka filluar të lëviz. Po që ka bërë? Thjesht ka bërë prerje. Ndërkohë që rruga ka rënë, dhe nuk ka rënë deri këtu, por rruga ka rënë plotësisht në gjithë të anë. Ashtu si që rruga ka rënë dhe është qarë edhe në këtë anë. Nuk ka ri ta kuptoj se si ka mundësi që këta njerëz në kushtet edhe të ekspertizës që kanë, nuk mendojnë që këtu duhet bërë mure përforcues. Shiko sa larg jemi. Jemi gati 4 metra mbi tokë. E atje shkon edhe më shumë se sa kaq. Gjithashtu prerje kanë bërë edhe pak më poshtë, sa del nga mërtishi, në një zonë ku nuk ka gjasë që rruga të bjerë poshtë. Po pa ti dhe janë prishur stresat asfaltike, po nuk ka gjasë që rruga të bëhet e pakalueshme. Ndërkohë që nga këtu, nga shinat, në drejtim të Babunjës, rruga rrezikon vërtet të shëmbet, siç e shëmbur edhe këtu. Ky është problemi. Theuni prap dhe mendoni, hey, nuk është punë kjo që po bëni.